Ish banorja e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Egli Tako, po dëshmon çdo ditë më shumë se karriera e saj sapo ka filluar. Themi kështu sepse angazhimet e saj janë të ndara në disa drejtime. Që pas përfundimit të spektaklit të shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Egli Tako është parë mjaft aktive si në rrjetet sociale, por edhe në projektet e saj që sapo kanë filluar. Së fundmi ajo është shfaqur në ekran si pjesë e një emisioni ku udhëheq një rubrikë të re që titullohet Yes Day, por Egli nuk do ta shohim vetëm në ekran, por edhe në muzikë, në pasionin e saj të vjetër. Në një postim të fundit në Instagram, Egli Tako ndau një foto ku shihen disa pamje të shkurtra që dyshohet se janë nga videoklipi i saj më i ri. Projekti muzikor titullohet Nëse të kujtohem dhe është shoqëruar me mbishkrimin Në punim. Duket se Egli nuk ka ndërmend të ndalet me kaq dhe është e qartë që publiku mund të presë dhe surpriza të tjera nga ajo. Mbetet të shihet se çfarë tjetër ka në plan të sjellë në skenën artistike dhe televizive. Nga ana tjetër ajo zbuloi se kënga do të vinë në bashkëpunim me Angelo Koçin dhe me shumë mundësi do të jetë një super hit. Nga ana tjetër na duhet të rikujtojmë se Egli Tako formoi një lidhje dashurie në shtëpinë më të famshme në Shqipëri me Gjestin, por sapo përfundoi spektakli, me sa duket edhe lidhja e tyre ka përfunduar. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.